Shëndetje Albana, linja për ju. Mirëmëngjes Arben për juve atje në studio, mirëmëngjes edhe për gjithë shikuesit e emisionit të mëngjesit. Ne ndodhemi në qytetin e Gjilanit, saksisht në rrugën Ahmet Prishtina në këtë qytet. Banorët e këtushën po përballen me mungesë të kanalizimit. Ani pse ky problem është tash e një kohë të gjatë, mirë po shpresa këtyre banorëve ka qenë që tash e 2 vite më qenë se është bërë asfaltimi i rrugë i kësaj rrugës, do thotë kësaj lagjes. Shpresa e tyre ka qenë që do të rregullohet edhe rrjeti i kanalizimit. Për të na folë më gjithësisht të rreth problemit me të cilin po ballafaqohen këta banor, afër vetes kam njërin nga banorët të Shefki Latifin. Mirëmëngjes i nderuar. Mirëmëngjes edhe juve. Zoti Latifi, përmendje që tash një kohë gjatë po përballni me problemin e rrjetit kanalizimit. Që sa kohë realisht është ky problem edhe çka ju shkakton juve? Po problemi më thonë që është një kohë të gjatë, por që 2 vite është kjo rrugë është është asfaltuar, mungesa e kanalizimit është këtu, është diçka që neve po na mundon shumë, për arsye se bëhet derdha nëpër prona private ku errat janë të po na shkakton telashe të mëdha prej errave, prej lorave të fëmijës ku hynë nëpër rrugë, kemi probleme me pronarët e tokëve për arsye se nuk kemi ku të bëjmë derdhën e urave të zeza. Zoti Latifi, a keni bërë kërkesë në komunën e Gjilanit, me qenë se është një kohë e gjatë, të thotë që ju po përballni me këtë kundërmim të aromës së rrjetit kanalizimit. Po shohim gjithashtu që rrjeti kanalizimit do thotë po shpërndahet në gjitha pronat që edhe ju vetë i cekët, gjithashtu edhe në këtë rrugë. Cila ka qenë përgjigja e komunës Gjilanit? Po, ne kemi bërë kërkesë zyrtare tek organet kompetente. Kemi bërë edhe peticionin prej banorëve, por kërkesa e tyre ka qenë që po, do ta rregullojmë, por ky problem është që një kohë të gjatë. Besa kemi pyetur edhe për projektin që ata kanë thënë që ekziston, por realitet nuk po ekziston. Mungesa e kanalizimit këtu është një problem shumë i madh dhe besoj që jemi të vetmit në qytetin e Gjilanit që kemi mungesë të rrjetit të kanalizimit. Zoti Latifi, me qenë se tash po shohim se veç rruga është asfaltuar, cila është mundësia tjetër, do të thotë me qenë se komuna veç se e paska aprovuar kërkesën juaj që do të thotë do të rregullohet rrjeti i kanalizimit, mirë po cila është mundësia sipas tyre që të bëhet rregullimi i rrjetit? Po, ne kemi bizetuar me të, ata kanë si të them, ata kanë qenë prezent këtu dhe kanë treguar që rrjeti i kanalizimit është shpërndarur në të dy anët e rrugës, por unë nuk kom pa dhe nuk kom dëgju që mund të punohet në atë njërë, po nuk dim, besa do të aprej në sfatën në njerë, si që dodhë gjithmonë në për këto punë që i krynë komunat e tona. Me qenë se të thotë ju, po potencua që kanë thënë komunat që po do të vinë të regulojnë këtë rrjet kanalizimit, mirë po a kanë dhënë një afat? Jo, afat nuk kemi, premtime kemi, por nuk dhe di kur do ndodhë. Që kjo është aja që nuk përna japin, asë nuk përna të regojnë projekti që eksiston, asë nuk përna japin afatin kur do ndodhë, pa të asyja ne kemi kërkuar ndime dhe për juve për të parë se si mund të rjedhën gjera në të armën. Sa shtëpi, zoti Latifi, janë duke përball me mungesë të kanalizimit? 24 shtëpi jemi për momentin, 4 objekte afariste, si shumë të shenë edhe vetë që kanë filluar ndërtimi shtëpive të tjera. Besoj që të ardhmen kjo lagje do të shtohet, do të ndërtohen edhe shtëpitë e reja, por shpresoj shumë inshallah po na vi rrjetin e kanalizimit. Zoti Latifi, faleminderit shumë për juve që na informuat rreth problemit me të cilin po ballafaqoni. Shpresoj që meqenëse se jeni rruga e vetme është apo lagja siç potencuat ju, shpresojmë që komuna e Gjilanit do të ndërmer hapa sa më të shpejt për rregullimin e rrjetit kanalizimit. Faleminderit për juve. Arben, nëse nuk e ndo një pytje, ne ka që kishim nga kjo lidhje direkte, ishim nga lagja Ahmet Prishtina këtu në qytetin e Gjilanit, banorët e këtushën po përballen me mungesë të kanalizimit, ani pse do të thotë kërkesa për regullimin e rritit kanalizimit është aprovuar nga komuna, mirë po që tash një kohë gjatë do të thotë nuk kanë asnjë afat se kur do të bëhet regullimi i këti rriti.